të miratohet në parem projekt ligjim numër 06-122 për Ministrinë e Mbrojtjes. Arsyetimi. Në bazë të nenit 56, paragrafi 2 të rregullores së Kuvendit, Komisioni Funksional para shqyrtimit të parë të projekt ligjit në mbledhjen plenare e shqyrton projekt ligjit në parem dhe Kuvendit ja paraqet raportin me rekomandimet Komisionit Funksional pas shqyrtimit në parem të projekt ligjit numër 06-122 për Ministrinë e Mbrojtjes, konstaton se projekt ligji i plotson kushtet e para në nenin 54 të rregullores së Kuvendit për të proceduar për shqyrtim të parë në mbledhjen plenare dhe i rekomandon Kuvendit miratimin e tij në parem. Njëkohësisht kërkon nga administrata e Kuvendit që ky ligj të rregullohet gjithsesi në gjuhën serbe dhe anglisht sepse kemi vërejtje nga komunitetet e që flasin këto dy gjuhë. Faleminderit. Ne sot po diskutojmë çështjen më të rëndësishme për shtetin ton. Po diskutojmë ligjet për transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri në forcë paqësore. Ky është momenti që duhet na bëjë gjithëve bashk sepse po marrim një vendim për sigurinë e Kosovës dhe të rajonit. Qytetarët e Kosovës të udhëhequr nga lidhja demokratike e Kosovës në kohët më të vështira kanë qenë të angazhuar tash e 3 dekada që Republika e Kosovës ta ketë ushtrinë që të siguroj tërësinë territoriale dhe sovranitetin e saj. Kur ne kërkojmë mandat të ri për forcën e sigurisë Kosovës për ta bërë ushtrit mirëfillt, ne nuk kërkojmë asgjë më shumë se sa që kanë fqinjet tanë. Dëgjojmë zëra nga fqinji verior kundër ushtrisë Kosovës. Është e qartë se vetëm ata që janë kundër NATO-s janë kundër mandatit të ri që duhet të ketë forca e sigurisë së Kosovës. Vetëm ata që janë kundër interesave euroatlantike në Kosovë dhe rajon janë kundër që shteti i Kosovës të ketë ushtrinë. Vetëm ata që promovojnë interesat e tjera në Ballkan, si ato të Federatës Ruse apo të tjera të ngjashme, janë kundër ushtrisë së Kosovës. Populli i Kosovës ka traditë gjatë të luftës për liri. Historikisht ka luftu vetëm për të mbrojtur vetën. Prandaj tash që kemi shtetin e pavarur, duam ushtri moderne për të promovu paqen dhe për qenë në krah të partnerëve tanë për të ruajtur paqen dhe sigurinë kudo në botë ku ka njerëz që kanë nevojë për këtë mbështetje. Përpjekjet për të marrë merita për themelimin e ushtrisë, kush ka kontribuar më shumë apo në cilën kohë është kontribuar më shumë, janë përpjekje të atyre që mund të kenë kontribuar por duan që të përfitojnë gjitha meritat mbi kurrizën e popullit të Kosovës që është meritori për këtë arritje. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës e përkroh krijimin e Ministrisë të Mbrojtjes. Kontributin e vet e ka do ta jap edhe në komision. Mirë po njështë të Partisë Demokratike të Kosovës në topat ndryshme kohore kanë kontribu prej formimit të QK-së e deri të transformimet tjera. Kemi të bëjmë me ligjin për Ministrinë e Mbrojtjes, ligjit të cilin do të amështesim parim, siç edhe dy ligje tjera që do të vinë pastaj, dhe po ashtu për të cilin ligjin ne angazhohemi maksimalisht që të bëjmë gjithë shka që ashtë të mundur me kontributin tonë në komisione për të amandamentuar gjithë shka që ne duhet të amandamentojmë për të bërë një ligjë sa më funksional. Ligji për Ministrinë e Mbrojtjes po ashtu është një ligjë që i kontribon pakos ligjore për FSK-n. Ne, si grup parlamentar, e kemi trajtuar shumë seriozisht, madje kemi thirrur edhe ekspertët cilat na kanë ndihmuar qoftë nga brenda, qoftë nga jashtë subjektit ton politik, dhe kemi ardhur në përfundim që edhe duhet të mbështetur, por gjithsesi edhe duhet amandamentuar në shumë nene e paragrafe të këtyre ligjeve në përgjithësi, që nuk ka pasur asnjë moment, asnjë periudhë, asnjë seancë kur ne si lëvizjeve vendosur kemi vënë dyshimet për ta mbështetur ose jo ligjin për avancimin e rolit të FSK-s në rolin ushtarak. Edhe kësaj herë do t'i mbështesim, por do t'ju lutsha që në retorikën politike mos kërkoni kundërshtar të ushtrisë Kosovës në partitë politike shqiptare në këtë parlament sepse nuk do t'i gjeni. Po ashtu, Kosova në partneritet me Bashkinë Ndërkombëtare tregon vullnetin e vet për inkuadrim në NATO dhe BE dhe në mekanizma të tjerë ndërkombëtar. Në këtë drejtim ne Kosovën e bëjmë shtet të kompletuar, të sigurt, duke krijuar po ashtu jo vetëm në territorin ton, por edhe në rajon paqe dhe siguri. Faleminderit. Edhe
jam mjaft i vetëdijshëm se të gjithë jemi të vetëdijshëm për punën që po kryjmë sot. Unë nuk dëshiroj të marr pjesë në diskutime, në debat, mirë po ju siguroj që në Kosovë sigurt gjithë kanë arsye me undit sigurt, edhe komunitetet, gjitha komunitetet, pra kjo është vërtet një punë që bëhet për gjithë qytetarët e vendit, sa i përket funksioneve të forcës sigurisë, të trija ligjet e kanë një detyrë, pra një funksion,